Me shtë ndëruar të televizionet Besa, ku do që jeni përshëndetje dhe sot në këtë ditë gjuma, jemi pikesh me profesorin shumë të qmuar dhe të ndëruar profesor Dr. Muhammed Kajulli. Naturisht, interesimi ju e besoj se tani më është bërë publik dhe të gjithë ju e dili se pikesh në këtë orë, profesor Dr. Muhammed Kajulli që ndronë pranë jush për të shpjeguar, sigurisht se gjërat me cilat naturisht edhe duhet një kohë për të lexuar, por më mirë është për të dëgjuar, sepse këto janë të lexuara dhe të studiuara mirë nga profesori i nderuar. Tema e sotme natyrisht ka të bëjë pikërisht me pesë shtyllat e fesë. Fillimisht do ta pyesim profesorin për këtë temë, pastaj natyrisht edhe me pyetje të parashtruara do të mësojmë më shumë konkretisht për secilën veçëvesh ose çka në fakt kjo temë paraqet për ju dhe për të gjithë të pranishmit që janë pranë televizionit për të dëgjuar temën më cilën sot profesorin e respektuar po e shtyllën. Profesor, mirë se ke ardhur. Mirë se gjej. Sot kemi një temë pesë shtyllat e fesë. Në fakt ta mund ta marrim si nisme ta shpjegojmë pak çka është tema e pastaj natyrisht edhe pyetjet të cilat besoj se linë nga një do të arrini t'ju shpjegoni arsyet e kësaj teme për cilën sot keni përgatitur. Bismillahirrahmanirrahim. Lavdia qoftë Allahu xhallashanu te cilin e lavdrojmë për atë falje dhe ndihmë kërkojmë. Atë të cilën udhëzon Allahu nuk ka për ta humbur dhe atë të cilën e humb nuk ka për ta udhëzuar. Dëshmoj dhe deklaroj që nuk ka hyni tjetër përveç Allahut një i vetëm dhe i pashëç. Dëshmoj dhe deklaroj që Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem është robi dhe i dërguari Allahut xhallashanu. Po i vllai dashurune, na jemi mësue si musliman të themi shtyllat e islamit janë pesë. Unë e zgjodha si temë pesë shtyllat e fesë. Në kuptimin pak më të gjan, jo vetëm se me ngelen tek feja islame, pes shtyllat e fes islame, po në përgjithësi e mora si temë që të flasim për pes shtyllat e fes. Qëfar dhe në thot kjo? Me përfshi edhe fe tjera. Se kam vërejtën prej ledzimeve të feve të tjera, thuja se të gjitha feti kanë këto pes shtylla. Dikush i ka shtylla obligative, dikush i ka për shembull primare, sekondare, dikush ndoshta të rendit të tjerë. Varet prej feve, por un jam përqendruar më shumë tek fetë e njëshmitarëve. Njëshmitar janë ata të cilët i besojnë Zotit një. Do të thonë un i ke pak për fjalën monoteizëm. Shprehem prej monoteizmit, po njëshmitarëve më vjen mua më shqip më mirë më vjen. Po edhe më shqip është. Po dhe kjo është tema të cilën do të bisedojmë. Nëse Islami është pesë shtylla, Resulullah sallallahu alaihi wasallam thotë se Islami është ngritur mbi pesë shtylla, atëherë mora edhe te fe tjera i studiova. Ju e thatë edhe një shprehje pak a shumë pak më shqip dhe më sigurisht që edhe njerëzit ose qytetarët ose në fakt të shqiptarët duhet mundësisht që ta mësojnë fjalën është për njëshmëtarët. Si mund ta kuptojmë thënien tuaj se njëshmëtarët janë më të paposhtë? Njëshmëtarët janë të pamposhtër. Është për mua, unë sa e njëf njerëzimin, unë sa e njëf problematikat aktuale në botë, të kaluarën edhe të tashmen, kam nxjerrë në pas se njëshmëtarët kanë qenë të pamposhtër dhe janë të pamposhtër dhe nuk mund të mposhten kur, por ato vetëm se sa shkojnë herë nga dhënien, dalin në krye për momente dhe rrethana të ndryshme që Allahu xhallashanu i ka parapa dhe herë Allahu xhallashanu i sprovon me të tjerët, me jo besimtarët. Si rastin ton për shembull ka që një shekull e sa muslimanët, besimtarët që besojnë Zotin një, jo vetëm se prej ne muslimanëve, por edhe të tjerë udhëhiqen nga jo besimtarët, nga një sistem laik, sistem shekullar, sistem thuja çfarë do sistemi liberal, sa janë liberal, një zotë e di, unë nuk mund të them se sa janë liberal, por praktika nuk po të regon se janë liberal dherë në atë mas, por ata nuk më poshtën, një smëtarët nuk më poshtën. Tash, nëse i referohemi pak në të kaluarës,
Atëherë, kemi disa në Kur'an, kemi disa thënje, tregime, ngjarje që Zoti na thot neve për shembull se çfarë ka ndodhur me disa besimtar të Ashabul Kehf janë të njoftur që kanë qëndruar në shpellë një kohë të gjatë. Këta ishin një shmëtar. Besonin Zotin një. Flasim, është një periudhë dikon para ardhjes të Konstantinit të Madh dhe pas Isës alayhis salam. Dikon ndoshta në decenjet e para pas ndrimit jetë të Isës alayhis salam, këta Nezaret. Nezaretët janë kanë qenë grupe besimtarësh që kanë besuar Zotin një, por nuk e kanë konsideruar Isën alayhis salam birin e Zotit. Nuk ka qenë Krisht. Isa u bo Krisht në shekullin e 4. Deri në shekullin e 4 ai ka qenë ka pasur shumë Nezaret ose Nesara që Zoti e quan në Kur'an, kanë besuar në Zotin një. Kuptohet në këtë kohë kanë pas probleme shumë të mëdha me fetarët e asaj kohë që kanë qenë politeistë, idhujtarë, sidomos edhe brenda vetë perandorisë romake, ishte feja e mitraizmit, një fe e cila natyrisht ka pasën problemet mëdhaja me këta Nezaretet, se Nezaretet flisnin, thyrnin njerëzimin në Zotin një, ndërsa ata kishin shumë Zotna, e kishin edhe planetet Zotna, kryesori të një ishte djeli, e kështu me radhë, për mos të hy spjegimin e tyre, këta kanë pas probleme. Dhe Zotin në tregon për një grup djemsh, të cilët ishin besimtar, edhe nuk po përballonin më. Ishin aqë rezistencë kishin bo, sa që perandori kështë vendosën që këtë grup ta mbyste, ta ekzekutonte. Dhe Allahu Gjellëshan nuk tregon që kush është ai. Nuk u mposhtën ata, u hynën në një shpellë, dhe në atë shpellë qëndruan rreth afër 300 vjet. Dhe pas 300 vjetë u ringjallën edhe një herë. Ky tregim nuk është në Bibël, por është në Kur'an. Edhe ne tashti kemi edhe shembull, njeriu kur bjen në kom 10 vjet, 20 vjet, 30 vjet, por Zoti po tregon se unë i fus njerëzit në kom aq sa duan. Do të thonë rreth 300 vjet kanë jetuar këta. Ky grup njerëzish, dhe pastaj, kur janë qu nga gjume, ose nga koma, kur janë ngrit, atëherë kanë pase bota paska ndryshu, paska shumë një shmëtar. Dhe me thonë, pas 200 vjetë ka pas një ndryshim shumë të madhë. Jo vetëm se kjo rast, i Ashabul Kehf, por ne kemi rastin edhe shumë raste, gjatë historisë, por unë do të mundohem shpetë që ti ka përcej historinë njërzore prej këtë 2000 vjeqarëshin edhe të kalujem në kohën e shtetit Osman ose vitet e fundit të shtetit Osman u sulmun shumë një shmëtarët në krye me sultanin Abdulhamitin e dytë edhe jarritën me shpërbë me e përmbysën shtetin Osman u shpërbë në shumë shtete. Por shpërbërja ishte aq e thellë sa që të tjerët mendun që tashti ne do të bëjmë çka duam ne me muslimanët. Por nuk ndodhi ajo çka ata kanë menduar. Nga se Zoti e mbrojti dhe e mbron fal Kur'anit. Që Zoti ka thënë që unë do ta mbroj Kur'anin. Atëherë ndryshuan rrethanat pas shpërbërjes ose mundjes të shtetit Osman, kemi luftën e parë botënore cila u përgjak shumë popuj u përgjakën në të, por nuk vënoj shumë erdhe dhe luftën e dytë botënore. Me ardhin e luftës e dytë botënore, edhe këto dy perandori që ishin më të fuqishme, Franca dhe Anglia, edhe këto fillun u shpërban në luftën e dytë botërore. Dhe fundi, i këtyre dy përëndërive është në vitin 1956, në luftën e Suezit, kanalit të Suezit. Ishte në aliancë midis shtetit Izraelit, Anglisë dhe Francës, kundër Egjiptit. Në këtë rast, vije në ndim
SBA-ja e Egjiptit e ndihmon edhe përmbyset përfundimisht perandoria angleze dhe franceze shkatërohen dhe kjo çfarë sinjali është? Është sinjal se ata çfarë mendonin të bënin me muslimanët edhe me Kur'anin, Zoti i shkatëroi, i shpërbëri brenda për brenda. Solli një armik të ty, i cili ishte mik në luftën e dytë botërore, alat ishte Amerika me këtë shtetet, edhe vjen një përmbysje. Shëbat, ndihmojnë Egjiptin, edhe ndalet lufta, edhe këtu merë fond Anglia dhe Franca si perandori. Është tipike, për shembull, të sërbët, në kohën tonë tash, qëfar deshtën të bojnë me neve? Me na asimilu? Me na nxjerrën jashtë Kosovës, i nxorën 1 milion e sa, ata që ngelen brenda do të asimiloheshin në Sërb, por një shmëtarët, ata që besonin Zotin një, Zotin ndihmon. Ata të cilët lutin një mend dhe janë të sinqert në lutjet e tyre, Zotin dëgjon dhe shef. Dhe i ndihmon. Solli prap SBA-n që t'i ndihmon shqiptarët të kthehen vendin e tyre nga 300 e sa xhami ngelen në Kosovë, tani kemi 1000 e sa. Shife si e bën Zoti, për shembull, forca e Zotit e bën që dikush tjetër ta ndihmon dikën tjetër, se është si thosh besimtari është në mbikëqyrjen dhe mbrojtjen e Zotit. Nëse kemi besimtar të sinqert, gjithmonë do të ndodhe këto. Nuk është me rëndësi se kush është ai që sundon shtetin. Kjo është një temë në vete. Temë në vete se Zoti vetë e ka bërë të tillë jetën e njerëzve që disa udhëhiqen nga besimtar të drejtë, disa të tjerë mund të udhëhiqen nga musliman jo të drejtë, dhe të udhëhiqen nga jo musliman, fare që janë musliman, ose nuk janë besimtar, janë ateista, dhe sprova e Zotit është që neve do me na sprovue me ateista, fjala vjen. Ose me besimtar që janë besimtar, po si për shembull kemi të krishterë në shumë vendet që sundojnë muslimanët, por janë të krishterë me emën ndoshta apo diçka të kësaj natyre. Është vullneti i Zotit, ai i cili don ta sprovon besimtarin në forma të ndryshme. Por kur rrezikohet një besimtar i drejtë, atëherë është ndërhyrja e Zotit. Prandaj një shmëtarët, kudo që janë në botë, janë të pamposhtur. Për gjatë gjithë historisë e njerëzimit ka ndodhur kështu. Ka XXX rast të kemi... Pa cili është qëllimi i këtij versioni të paraqitjes në 5 shtylla të Islamit? Është 5 shtyllat e Islamit janë ashtu siç ka thënë Allahu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, janë është ngritët Islami, bunie l-Islamu ala khamsin. Shahadetu en la ilahe illallah Muhammed Rasulullah, iqami salat, ita i zekat, haqjil bejt, o somi Ramadan. Kjo është një thanje e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, në cilin thot Islami është ngritën mbi 5 shtylla. Tani, ne më herët e kishëm mësue se Islami është 5 shtylla. Në me thonën, ashtu është mësue në shumë vende, ndështë edhe të botës arabe, edhe janë fokusu, muslimanët janë fokusu e në këto 5 shtylla. Dhe është interesant, francezët, duke qenë se në një kohë kanë qenë perandori dhe e kanë studiu botën islame, ata kanë kuptua se muslimanët janë, si rezultati fesë të tyne, janë nihilist, edhe janë një popull shumë përtacë. Gjithë dhe gjojë janë lënë Zotit, edhe Zotit mjavë kryjë detyrat të tyne. Nga se islami është për shtyllë. Ky lloj mentaliteti, vërtet, e ka shpërbon botën islame, edhe ky gabim i madh i etarëve tanë, ka
ka bo që të jemi në këtët, që jemi sot të përvujtëm. Prej gabimeve që i kanë bë e të retan, Allahu Gjellëshanu sole që të udhichen nga jo një shmëtarët. Dhe tash, kur rinia filloj të ndryshet me ndonë, të kthehet një metodologjie tjetër të leximit të Kuranit, të haditheve të Resulullahit, edhe të shkencave të ndryshme, atëherë kuptoj qartë thënien e Muhamedit a.s. i cili po thotë Islami është ngrit mbi 5 shtylla. Atëherë çfarë do të thotë kjo? Këtë do të thotë se këto 5 shtylla mos i llogaritni. Thuaj se këto nuk janë islam fare. Këto 5 shtylla janë shtyllat që ka të bëjë njeriu me Zotin. Prandaj ju mos u merrni me këto 5 shtylla. Ju duhet të respektoni këto 5 shtylla nga se jeni besimtar. Këto janë 5 shtylla, si kur të themi për shemë një godin, do në me ngrit një riu, edhe toka nuk është stabile, edhe vjenaj me ato farë, që mi thonë ato farë... Mjetët mocë. Mjetët të cilët i bojnë ato në vrimat e mëdhaja, tash një metroshe, edhe shkojnë 10 metra, 20 metra, më varet sa metra edhe e mushin me beton, shtyllën. Pastaj vjen bazamenti, do me thonën, pastaj vjen, ose pëdrumi, ose qka vjen, pastaj këtë në fund, kur delë si përfaqe, fillon godina. E kështu duhet të kuptohet islami. Këto 5 shtylla nuk shifën të islami, nuk duhet të shifën. Njeriu nuk duhet me jo të regu me të pan njerëzve që unë jam besimtar. Ti ke punë me Zotin tënë dhe mu nuk më interesën ti kush je. Unë e shëfë rezultatin tënë kush je në kërjenë si përfaqë. Dhe më thonën, këto 5 shtyllat janë në tokë thellë, të cilat nuk shifën. Nuk duhet askush me e pyten një musliman a falesh. A gjëran. A jep zekat. Nuk duhet të pytet. Ska nevoj të pytet. Rezultati është, pa e pyt fare hiq, e shef rezultatin e këti personit i cili ka këtë rranjë. Në më thonë, këto 5 shtyllat janë rënjët e një trupit të fuqishëm që mund të rezaton për të tjerët, t'jep hija, apo t'i shka tjetër. Këto janë 5 shtyllat të cilat, në më thonë, besimin në Zotin, shahadetin, la ilahe illallah, Muhammed Rasulullah, namazi, falja, pastaj është zekati, pastaj është shkumja në haqë edhe agjerimi. Këto dy përshemë, zëqatje dhe shkumja në haqë, këto nuk janë për gjithë, për ata që kanë mundësi. Ata që kanë mundësi. Dhe me thonën, tre kushte janë për gjithë, për mbarë njerëzimin, tre kushte janë, kurse këto dy tjera, ata që kanë mundësi. Po, si besuar dhe si besojnë sot hebrejt dhe të krishterët, kësi dhe mbetët si në pytjën, pasi që ju i thatë këto 5 shtyllat, me qenë se thamë që ne do të flasim me din për 5 shtyllat e fesë, atëherë ardhja e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me këtë mesazh është me qëllim që me u rikujtu krishterëve dhe hebrejve se kush kanë qenë. E jo të vazhdojnë me avazet e tyre. Kemi ajete kuranore. Fara ndryshon atëherë muslimanin nga lutjet tek judokrishterët. Tashti lutjet janë, tash fjala lutje tek judokrishterët, unë kam lexuar vazhdimisht e kam shkruajt në temë të kësaj natyre dikon ndoshta ka vitin 2010 ndukët, edhe kur kam shkrujt për herë të parë shtyllat e monoteistëve atëherë, kam pa që dallimin midis lutjes edhe salatit, namazit. Në gjuhën arabe, ne i themi salat. Në gjuhën osmano-perse, që neve, në kanë mësu, ne imi mësu me fjallën namaz. Namazit dhe lutja kanë një dallim. Është një dallim që, prandaj, ne nuk mund t'i themi namazit ose lutjes, nuk mund t'i themi lutje.
namaz ose salat. O thujen gjuhë në arabe, si që Zoti e ka thonë në Kur'an, salat. Atëherë, ne vetëm se mund të tregojmë etimologjinë e kësaj thonje, në cilën është salat, do me thonën, një pregaditje e veçantë, njerë jo pregaditët për dalë para Zotit. Edhe dalja para Zotit është brenda saj ka lutjen, ka faljen, por është një tërsi. Nuk është vetëm një lutje e thjeshtë, unë e pe lutje për djalin tem, pe lutje për nanën tem, për babën tem, po e lutje për diçka tjetër, ose për vetën time. Kjo është lutje, kjo është dua në gjuhën arabe thuhet. Kurse namazi ose salati, do me thonë njeri ju pregaditët me abdes, në munges të abdesit me rtemum, oh. Kthehet drejt kiblis, do me thonë në kibla është shtëpia e Zotit në Qabe, në Mekë, dhe që aty ne e bëjmë një lidhje tonë drejt për drejt, ne nuk kemi nevoj për rabin, ne nuk kemi nevoj për priftërin që të në ndërmetsojnë, drejt për drejt, edhe kjo është salat. Kurse lutja, te krishterët, për aqë sa, judo krishterët, për aqë sa kam pa, kanë bazë jo drejt për drejt, nuk e kanë obligative. Muslimanët këtë lutjen, namazin, të themi, ose salatin, e kanë obligative 5 herë në ditë. Është obligative me namazi i gjenazës. Është obligative namazi i gjumas. Më thonën, e kemi obligim nga kush? Nga kryusi. Ajë nga ka ordinu. Ndërsa, pra është sa kam pa tek krishterët, edhe të qifutët, kam vrejtën se ata nuk e kanë obligative, por a mund të mendohet një besimtar mos lutet Zotit në asnjë mënyrë. Por nuk e kanë të theksuar siç ne për shembull të themi. Përderisa të hebrejtët krishterët kanë bazë shiellore agjërimi, duket se nuk është i njëjtë. A kemi të bëjmë ndryshimin e shpalljes të shpallës apo njerëzit të bën ndryshimin? Për sa i përket agjërimit e shtyllës së tretë të besimtarve, agjërimi është obligativ tek muslimanët. Muslimanët janë të detyruar me urdhër. E pse krishterët kanë në bazë qëllore? Po edhe ata e kanë agjërimin. Por në bazë qëllore? Krishterët e kanë. Po është e njëjtë, vetëm ndron pak terminologjia, kur themi qëllore është hynore. Dikush e përdor termin qëllor, jo hynor, pak ndoshta laramania e shkrimit, ndoshta mos më përsëritën shpeshherë fjala hyni, hynore, hynore, e shkrim qiellore, hynore, kështu pak disa ndryshime bën, por në këtë rast muslimanët e kanë obligative, por edhe krishterët e kanë obligative, se në Bibël nuk thuhet të agjerohet, ose nëse doni të agjeroni, ose duhet të agjeroni, por decidivisht do të agjeroni. Dhe me thonë, Krishtis i urdhënon të agjeroj. Por, dallon forma dhe mënyra e agjerimit. Allahu Gjellëshanuhu i thot muslimanve për gjësi që unë ju kam urdhëru të agjeroni ashtu si që i kam urdhënu atë tjerët më herët. Dhe me thonën, agjerimi ka qenë gjithmonë, që nga njeri ju i parë. Është një prej lutjeve që Zotë i thotë njeri ju në rrasë agjeron, agjeron vetëm për mua. Po, ashtu të agjerimi në vetë për Zotë. Po, njeri ju nuk agjeron me e pa dikush tjetër. Absolut, jo. Se unë mund të gënjej, ty këtu, edhe futem në një dhoma tje ku nuk është kuzhina, me një fu edhe... Ushqejmë, apo diçka tjetër, ose ka shumë grevis që bëjnë greva, edhe, thot, jemi në grevurie, ju vjenë ushqimi nga poshtë. Kem pas shumë raste në përbot, po kjo është agjerim për Zotit. Edhe aji i cili agjerim në mëndë Zotit, Zotit është problem. Nuk ka një lutje, një adhurim më të fuqishëm se sa agjerimi. Nga se të gjitha lutjet që bëhen,
sa do të jetë njeriu i devotshëm, adhurimet që bën, melekët regjistrojnë. Melekët e regjistrojnë që ka agjëruar, por nuk e regjistrojnë se sa sevape do të merë kë njeri. Ndoshta për çdo vepër tjetër kanë ndoshta kalkulime, kalkulojnë melekët se ky e bën namazin mirë ose se bën namazin mirë, ka këtu probleme, çdo gjë kanë regjistruar. A pra agjëruesit nuk regjistrojnë se drejt për drejt Zoti thotë unë, unë e shpërbim. Tani, dallimi midis, agjerimit ton dhe agjerimit judo-krishter. Sikur se ne që agjerojmë, do me thonë nga agimi deri në Perëndim, muslimanët nuk hanë, nuk pinë, nuk bënë marrëdhënie. Çdo gjë që është halal gjatë ditës, ata e kanë të ndaluar. Një muaj të Ramazanit. Kështu e kanë pasur të tjerët. Kështu e ka pasur edhe Musa alayhis salam, Mojsiu. Mojsiu kur shkon në takim me Zotin, popullit vet i tregon që unë një muaj nuk kthehem. Muaj Ramazanit ka qenë. Muaj agjërimit. Ai ka shku dhe ka qenë agjërush. Por kushtimisht të themi për një gabim të vogël që e bën, prish agjërimin pa lejen e Zotit, dënohet edhe 10 ditë të tjera, pandaj lindin disa probleme të tjera pasaj të popull, ajo është historike, por ka agjënuar 40 ditë, 40 ditë ka agjënuar Musa alayhis salam. Tash, a kanë mund të vazhdojnë hebrejt që të agjërojnë 40 ditë, kjo është problem për ta, por hebrejt agjërojnë 6 ditë në vitë. Jo radhëzi, por me raste. I kanë dy agjerime, dy dit i kanë, është një agjerime, është Jon Kipuri, është një prej shlyrje, është festa e shlyrjes, agjerojnë. Dita kur kanë shpëtuar nga faraoni, agjerojnë. Por këta agjerime të tyre nuk është nga, këto janë dy të mëdhajet. Dy agjerimet të mëdhaja, agjerojnë 25 orë. Nuk hanë, nuk pinë 25 orë. Dhe me thonë një ditë, dy ditë në vitë, që quhen dy ditët e mëdhaja, 25 orë nuk hanë, nuk pinë. Dhe me thonë nga lindja, deri në lindjen tjetër, pas një lutje edhe një orë që e bojnë, pastaj prishin agjerimin. Kjo është një ditë në të Jon Kipurit, pastaj janë edhe, është një ditë tjetër, që thash, eksotit, kur kanë shpëtu prej faraonit, këto janë ditë të mëdha. Pastaj i kanë edhe 4 ditë të tjera më të vogla, këto nuk agjerojnë 25 orë, po agjerojnë me lindjen dhe perëndimin e diellit. Sikur se ne muslimanët. Kurse të krishterët, ndonëse edhe këta e kanë pasën 40 ditë me agjerue që agjerimin e Mojsiut, por hebrejt e kanë largue këtë lloj agjerimi, nga se kemi të regue devijimet e tyre të mbrenshme, ndërsa të krishterët agjerojnë 40 ditë si rezultat i tundimit të krishtit, si pas tyre gjithmonë, tundimit të krishtit nga satanaj. Pas ka arrit për shembull satanaj të tundon krishtin për 40 ditë. Dhe këtë 40 ditë nuk ka ngronë, nuk ka pi fare. Mas 40 ditë e ka thonën, kure ka lëshu satanaj, për të ndimit, atëre ka tregu që jam i uritur. Dhe tash, a ka logik, a ka mundësi njeriu të agjinon 40 ditë pa ngronë, pa pi? Tash të shkenstarët e din ma mirë, unë nuk mund të thëmë, a mund njeriu të qëndrën pa ushqim dhe pa ujë, unë e di që pa ushqim njeriu mundet me qëndrua deri në 22-3 ditë, sa di unë, nuk e di, nuk jam, edhe mund të gaboj, pa ujë nuk mund të qëndrën më shumë si 2 javë. Por, në rrasa, ta mendojnë se Krishti ka qenë i mbinatërshëm, dhe i ka agjerua, atëhere ka ndë një besimtar krishterë që mund të agjeroj 20 ditë, nuk është logjike, nuk është edhe praktike.
Por çfarë ndodh? Teta, për shembull, kanë ndryshuar e kanë tri lloje të agjerimeve. Ata agjerojnë 40 ditë, por janë me tri kategori. Një kategori është largohen prej proteinave. Çdo gjë që ka proteina nuk ka proteina, dhe më thonë yndyrnët, mishnat e, që mishin e kafshëve, shpesve, e tjerë, nuk kanë. Lloji dytë i agjerimit është nga pijet, largohen nga alkoholi, largohen nga pijet të ndryshme, vetëm ujë edhe langjeve largohen për 40 ditë. Kjo është lloji i dytë. Ata ndoshta han proteina, ky lloj i dytë, por largohen nga langjet. Nga langjet. Dhe i treti është, nuk e di, nuk së zdia praktikot, ndoshta kjo praktikot ma shumë nuk e di të ta, por është pak ma i thjesht, nuk është 20 dit me raste. Agjerojnë, kur ti tekët, për shemë, të agjeron, këto janë lojët e agjerimit. Kurse të ne, muslimanët, është një muaj i plot, obligativ. Pastaj, muslimanët kanë agjerime të tjera, vullnetare quhon, ashtu si që Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ka agjeruar, vullnetarisht, në përcjellje të muajit të Ramazanit, 6 ditë me agjerue, pastaj të gjithë të hanë dhe gjithë të tejte me agjerue, ka njerës që agjerojnë, unë di shumë njerës që agjerojnë të hanë tejteve, për shqiptarve. Por di edhe një shqiptar tjetër që agjeron edhe agjerimin, mëj mirë agjerim që quhet, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, thot që agjerimi mëj mirë ka qenë agjerimi i Daudit. Davuti ka qenë në hebrej, por që në hebrejt nuk e praktikojnë. Agjerimin e tina, a i ka agjerue një dit po, një dit ja. Të rjetën. Do më thonë, një dit ka hangër, një dit ka agjerue, një dit ka hangër, të rjetën. Dhe unë e njëfë një miktimin i cili e praktikon këtë agjerim. Edhe bëhan vite, që kur nuk e gjindë është rreth 15 vjetë që e një funë, që e agjeron këtë loj agjerimi. E nuk është letë, vërtet, donë një vendoshmëri, të fuqishme, por ja që ka njerës që e bojnë. Të po. Po, kur jemi profesor këtu, si mund të dalojmë zekatin e muslimanëve dhe bëmirësve judo-krishterë? Zekati, është edhe kjo një obligim i muslimanëve. Kur themi obligim, se jemi mbrenda 5 shtyllave, islami këto 5 shtylla i ka obligative të gjitha, një musliman i ka obligative të gjitha këto 5 shtylla, por këto 5 shtylla nuk bëhen, nuk të regohen me tupan. Nuk i të regohen, më të është ta familje e din, nga se jeton gjithë dit me ta, edhe e din për shemull, se ky njeri falet, falet peskote namazit, falet edhe në mbrëmje vullnetare, ku e di qëfar që e bërë, për nuk të regohet, nuk ka nevoj me të reguhe botës se qëfar bënë një njeri mbrënda. Ose agjeron, nuk ka nevoj me të reguhe askujt, e shë punën e vetë, natyrshëm është i thjeshtë, si kurse njerëzit të tjerë. Edhe zekati është obligative. Njeriui i cili ka një pasuri dhe e mërin sasin për të adhonë zekatin, aj e ka obligative për të dhënë zeqatin. Zeqatin tek muslimanët nuk i jepet kujdo. Janë disa kategori njerëzve që duhet i jepet zeqatin. Që vlen të i jepet këtë raspëtoni? Jo, mund të jo vlen. Zoti e ka përcaktu kush janë 8 kategorit që e meritojnë zeqatin dhe duhet i jepet zeqatin atyre. Muslimani përdalen nga tjerët. Për shembull, kure ka zeqatin në dorë, e ka një sasi, për shembull, 1.000 euro, 2.000 euro, 10.000 euro, varet sa ka për dhanën zeqat, aj e ka për obligim me i kërku të varfër dhe ato kategoritë të cilët me ndonë mi adhonë aj. Për shembull, për 8 kategorive, vendosë mi adhonë jetimit, ose në një skamnorit, ose studentit, një njeri cili është studentit. Kushe disa i pasur me qenë studentit i takon zeqatit. Ose dikush tjetër për shemë dhe është imbytër në borqë.
edhe ai e din që është i mbytur në borxhe, ai vendos a mi a dhon atij që është i mbytur në borxhe me e liru pak prej borxheve, se tash flasim për njerëz të varfër, ha? E njëri varfër ndoshta rrogën e ka 100 euro, 150 euro, 200 euro, ai mund gjatë vitit me marr borxhe për shembull 200-300 euro, po e randoj shumë. Edhe ai zeçatin e ka thotë ky sa e ke bërë ti? U ka zeçat me dhonën 10.000 euro. Sa e ke thotë e një. Sa ke borxhe kam 200-300-500 euro. Ai do t'i ajë pati më parë. Por ky e kërkon atë. Në Islam, unë nëse jam i mbytur në borxhe, nuk i tregoj kujt jam i mbytur në borxhe. E luti Zotin që të më lehtëson. Zoti më lehtëson me ndonjë punë në të ardhmen, me la borxhin, apo më dërgon mua një njeri kështu, me zeqatë është mirësia tina. Ne nuk e dim. Por, unë duhet të lësë Zotin për këtë. Ndërsa, të judo krishterët, nuk është obligative dhënia e zeqatit. Ata nuk e quajnë zeqat. Zeqat është një term në gjuhën arabe, ose të themi islame, që ne nuk dim se si ti themi tjetër. Nuk është tatim vjetor. Se zeqat i jepet 2.5% deri në 20%. Me raste, ka 20% që jepet zeqatit. Për shembull, në munges të ujit. Si identifikohet, për shembull, përqindja? Mungesa, po është e caktume, deri në 20%. Për shembull, 2.5% është në kur është gjendja normale. Por, nëse ka munges ujit, edhe Zoti ka quaj shi në një vend, për shembull, flasim për botën, ati ku është Shkretira, ku s'ka shi shumë, edhe ka që shi dikun, dhe dikush është maj meqëm ka qenën, ka bo rezervare, e ka shvizu ujën e shiot, edhe kjojtë ashtë i du të me dhënë zeqatën 10% të këti shiot, jotë 2.5% të ujët të grumbullu. Se jotë gjithë njerëzit janë zgjutë si kur ajë që ka qenën. Ose sa ma shumë që kanë deponu ujën, atëherë një pjesë, një hapsirë ku jetoj njerëzit, do t'jetonin ma mirë, nëse kjo e ndanë ujin 10%. Kjo se ka bërgjë me dhonën 2.5%, po 10%. Nga se nuk ka pas ku një farë mundi, i ka ardhën prej Zotit. Pasaj është deri me 20%, kur është gjendje lufte. Kur është gjendje lufte, atëherë nuk duhet me dhonën zeqatin 2.5%, por i për 20%. Nuk ka atë është i që farë. Këto është te muslimane. Kurse judo krishterët e kanë të lirë, me vullnet të lirë. Ndoshta ata japin, mund t'japin edhe më shumë se sa 2.5%. Më varet kush sa do me dhonë, nësa është bëmirës. Filantropat ka në botë, ka pas gjithmonë, por e japin më shumë si humanitet njërzor, se sa obligim. Edhe judët, edhe hebrejt, edhe krishterët, nuk e japin nga se Zotin e Biblia kërkon aty në dhjatën e vjetër ose në dhjatën e rejtë. Nuk kërkohet. Por, ata e japin në saje të këshillave që të dërgum të Zotit. Ju kanë thonë që të shpërndajnë për bëmirësi. Por, urdhër decitiv, si kur ne muslimanët që e kemi obligative prej Zotit, nuk e kanë vullnetare. Për shemë, krishterët e kanë japin, për shemë, Evropa, sa di une, evropianët ndajnë një fond prej 10% për kishë. Ndoshta është e tepërt, por, ja, me 2.5%, është shumë normale të zbutet, për shemë, gjendja sociale e një poplet në rrasë 2% që shkonë vërtet aty ku duhet. Kur jemi këtu të judo krishterët të krynin haxhin në Jerusalem, dihet se Kabeja nuk ishte vend për pilgrimazhe. Muslimanët a kanë të drejtë të privojnë thartë e librit të mos e bëjnë haxhin e tyre në Jerusalem? Nuk jam i sigurt në cilin vit, dikun ndoshta në vitin 2006-2007, në këtë kohë, kam pas një moto në një imsakije të Ramazanit,
e kësha shkrujtër në të në Shkupi, kërë qiteti shqiptarve. Për shkak numrin banorve? Jo, për shkak numrin banorve, por ka qenë. Ka qenë Shkupi, kërë qiteti vilajetit të Kosovës. E të ashtë mund të mendohet shqiptarët, nëse rezonojnë pak ma largë, ma gjënë, atëherë duhet të fokusojnë të rrunin e tyre që Shkupi tjetë kërë qiteti i tyre, të punojnë. Pratë. Muslimanët, kërë qitetin e kanë Mekën, Qabja, ku ashtë në Qabe, e kanë Mekën, kurse një shmëtarët, hebrejt, krishterët dhe muslimanët, Jerusalemin. Tani, muslimanët, me këtë motë... Muslimanët dhe Jerusalemin dhe muslimanët? Po, zbashko. Për shemë, kërë qitet i një shmëtarëve, unë mendoj që duhet jetë Jerusalemin. Edhe i muslimanëve, nëse bëhatë, dhe dhe të vijë ajo ko, ajo ditë ka me ardhen, ne kemi paralajmërime se islami edhe njëherë dhe ta sundon botën, por jo vetëm se një botë të vogël atërë sa ka qenën, por gjithë globin, edhe kryeqendra dhe tjetë Jerusalemi. Paqësorët kanë me marën, paqësorët nga krishterët, paqësorët nga hebrejët, dhe ta kuptojnë se kanë qenë nga bim, dhe më në kurthem paqësorët muslimanët rata, edhe ata që nuk e pranojnë Krishtin si Zot. Edhe numri nga radhët e krishterëve ka fillu të rritet shumë që nuk e pranojnë Krishtin si djalin e Zotit ose vetë Zotit. Kanë fillu e të kthjellën, të kuptojnë se nuk mundet jetë qenja njerëzore hynore. Gjithë njerëzit janë njerëz, janë krijesa, jemi krijuë, dikush është ma ingritun, Zoti ka përzgjedhën me e bo të dërgum të ti, që i ka përcjellë mesajët e Zotit, pastaj të tjerë ka disa, ne themi në gjuhën tonë, evlija, i keni dëgju për shembull evlijat njerëz të mërim, pastaj kemi gjeni, Zoti ka bo këtë dallime, a e din qëllimin, por si kur mos tishin këtë dallimet, koeficienti i trunit të njerit të jeti ndryshën nga njëni tjetëri, atëherë gjithë të bëhesh ndoshta mjek ose inxhinier. Nuk do të keshim pastruse, nuk do të keshim tjerë. Po bota është e kriju me tjilë, që si cilë është i knaqën me punën e ti, e din koeficientin e IQ-në, që i themi sa e ka, edhe kjo është shumë normale. Muslimanët nuk pengojnë fare që vend haqjilëku i krishterve dhe hebreve të jetë Jerusalemi. Nuk i ka pengu kur. Muslimanët nuk i kanë pengu. Pse hebrejt i pengojnë muslimanët sot? Pse hebrejt i pengojnë të krishterët sot? Ajo është shumë qështje politike, pa dashtë të hynë në këtë, por ne muslimanët, haqjëllëkun tonë e kemi në Mekë. I vizitojmë Medinën dhe Kutsin. Këto dy gjamia të shenjta. Kutsi ka rëndësinë e vetë shumë të madhe për ne muslimanët, prandaj nuk heqin dorën nga Kutsi, nga Jerusalem. Forca e bën veten, por ashtu si thash në fillim, që një shmëtarët nuk mund të mposhtet. Nuk ka forcë që i mposhtet në shmëtarët, ata të cilët e kanë mbështetjen nga Zotë. Aji cili është i sinqertë, beson në Zotë një, e unë nuk dyshoj fare që Zotë është në mbrojtjen e ti. Edhe një besimtar i tillë nuk ka nevoj me pasën asë një mbrojtës tjetër për Zotë. Edhe dhe të mundohen njerëzit të bojnë shmës për të rënue, por nuk e arrindët. Mënyra e pelegrinajit të këtë që futët, ata i kanë tre ose tre kohëna festive ku shkojnë i kanë në Jerusalem, pasta i kanë një tjetër e festojnë ditën 20 vjetë që kanë ndajtën në shkretin,
Aja më shumë ka të bëjnë një pelegrinash është ushqimi, rreth ushqimit, japin rëndësi më shumë. Dhe një pelegrinash tjetër nuk më kujtohet sakt, cilin ka më tre grumbullime të qifutve, anë e kanë botës, që ata i thojnë pelegrinash, ne i themi haqë, mblidhen me raste. Kurse të krishterët, normalisht, i kanë, edhe ata e kanë pelegrinashin në Jerusalem, është një prej pelegrinashve kryesor në Jerusalem, festojnë, mblidhen krishterët e krejtë botës në ditët kur si pas tyre Krishti është kryqëzuar, edhe i kanë ato farë vendet ku shkojnë edhe luten, për shembull në ditën kur ka dalën nga vorri, kanë lutjet veçanta, pastaj një rrugicë prej një vendit ku thuhet është kryqëzuar që ka bajt kryqin, mundimet e tina, shkojnë krishterët nga gjithë bota, mblidhen me rast, edhe bojnë haxhëllëkin e tyre. Jo si kur ne muslimanët që kemi të caktuar me ditën, ditën e veçantë. Për shembull, ne kemi 3 ditë e bajramit vogël që i themi kurban bajramit, shkojnë në haxh. Vetëm këto 3 ditë i kemi ne në vit. Kurse edhe krishterët, edhe hebrejt nuk i kanë caktuar, edhe pse hebrejt i kanë më të caktuar, por munden me raste, me shkuar kush si i ka mundësitë. Krishterët pastaj kanë trilluë edhe vend haxhesh tjera. Kur thamë vend haxhesh, dhe më thamë vend pelegrinash. Trillim është prej tyre, se duket më shumë është politike, jo politike, por është më shumë ekonomike, ekopolitika. I ka bo që krishterët të kanë vende shumë, në shumë vendet të botës. Nuk ka popull që nuk e ka vendin e haxhit të vetë. Për shembull, në Romë është Bazilika e Shën Pjetrit, aty shkojnë krishterët në mblidhen, edhe në një të diellë kanë qef me u pa dhe me papën, se papa të ta është i shenjtë, edhe shkojnë të Bazilika aty, aty ku është statuja e Shën Pjetrit, mundohen mja prej kamt, përja prej ke kamt ke je beku prej të shenjtit pjetër, e kështu me radhë. Pastaj kam vërejtën që nuk ka popull. Në Angli, për shembull, dikun në shekullin 16, del njëri, thot, e kam pa vizionin e Maris në këtë vend. Edhe, tash, sa është e vërtet, unë kam plët bindje që nuk është e vërtet, se është vendi shërus apo diçka të kësaj natyre, por politika e bën të vetën, thonjet e bëjnë të vetën, propaganda e bën të vetën, edhe është, tash nuk i di emrat, i kam të regjistrume, e kanë një mini fshat në Angli, atje shkojnë krishterët e botës, ta i vendi aty se është vendi shejtë. Pastaj francezët e kanë në shekullin 19, një grua e ka pa vizionin e Maris në këtë vend. Edhe ajo të regon mënyrën dhe vizionin se si e ka pa, dhe në vitin dukut 1923, papa Piu i parë mdukut e kishte shejtnue ajo që e ka pa vizionin e Maris, dhe është bo kishe shenjtë. Edhe shkojnë njerëzit gjdo vit atyne, ose me raste shkojnë për ta vizitue, sidomos shkojnë të krishterët të cilët kanë brenga, kanë smundje, luten për djallin, për vajzen, për nanën, dikush, për tja shërruve se vend e numrojnë si vend shërimi atje. Ne shqiptarët e kemi shnadohën. Dhe me thonë, atje shkojnë për shembul, shqiptarët kam pa muslimane, bektashije, krishtere, katolike, ortodokse, shnadohën. Kuj ditë ashtë e unë duhet me shku atje, të flesh në ditë, dy ditë, në Leshtë është, dikon... Afër me fshat Leshtës. Afër me fshat Leshtës. Dhe me thonë, kam vërejtën se krejt popujt e kishin brenda lojtë të krishter, e kishin nga një kishtë të shenjtë, dhe atje përshkojshin atje edhe në pelegrinash. Muslimanët jo, nuk shkojnë atje
për shërim, përshkojnë vetëm që të kryjnë haxhillëkun. Edhe janë rregullat e haxhit që njeriu i ka formë besimtare, profesor. Nuk ka, për shembull, nuk ka esencë, nuk ka esencë pa formë. Edhe në tyrën e lezet shkojnë njerëz e bojnë rite të kësaj natyre. Sektet tash ti çdo sekt musliman fjala është. Jo, nëse kanë tyrbe. Janë sekte, janë grupe që kanë nxjerrën edhe tash sajoj. Ajo është një sajem. Nuk ka kur gjë të vërtetë. Nëse ka qenë në shehit, apo kush do të qoftë, se shkon njeriu për të shërue, atje se edhe në Shqipëni kanë nxjerrën disa ata bektashit i kanë. Bektashit në Elbasanë. I kanë bektashit se me këto vjelin para. Se atje babaj i ty në i vjel mirë ata. Pse është mentalitet. I është dërzu ati mentalitetit primitiv edhe mendon që aty e ka shërimin. O shërimi dihet, muslimanët i kanë dhënë rëndësi shkencës shumë, mjekësisë i kanë dhënë ma shumë rëndësi, çdo gjë është shkencore, Zoti nuk ka dërguar asnjë smundje në rruzullin toksor pa e dërguar edhe shërimin. Shërimin, pa i barnat e ndryshme, ata të është studios, i studiojnë cili barë e shërën të nësmundje. Cili është mesajë juaj, profesor, për këtë emision të sotëm, sotëm, sepse natyrisht e më bëmë profesisht një orë. A thua, shumë paska shkuar, unë shkur të me këtë temë, për shemë, 5 shtyllat e fesë, du që t'i afroj edhe muslimanët, edhe krishterët, edhe hebrejët, që t'i afrojnë, të mendojnë sakt, të shofin se ku janë të metat e tyre, se për deri sa është vërtetuar edhe nga jo muslimanët, se Kurani është libër original nga Zoti, në shumë nga muslimanët, dhe nga jo muslimanët e besojnë këtë, atëherë Zoti ka dërguar këto me qëllim, këto obligime që nga ka dhënë neve, që të jetë një kujtesë e krishterëve dhe hebrejve që të kthehen sa më shpejt edhe ti të tregojnë njerëzimit një shmërinë e tyre, besimin në Zotin një, të jemi paqësor mbës të grindemi për shkak të disa gjërave të vogla. I ftoj krishterët dhe hebrejët që të rishikojnë këto lutje të tyre, a janë obligative për Zotit apo nuk janë, dhe të vendosin ata dhe ne i mirëpresim. Ju faleminderit shumë. Miqtë nderuar të televizionit Besa, pra ishim bashkërisht me profesor doktor Muhammed Kajullin, duke shpresuar se temën e, do thot, 5 shtyllat e fesë, në mënyrë shumë specifike patët mundësi që t'i dëgjoni, dhe duke shpresuar se përsëri sot një javë do t'jemi së bashku, deri atëherë mirë mbështetje dhe shumë të mira.